Ose mikën i lojtari fort dhe unë e kam më thjesht, paktën me mua mos e konsidero kështu, sepse i kam tregu veprat që kur marr një vendim, jam këtu, jam këtu. Dhe unë s'e kam problem, o ti Rogert, që je në lojë këtu, edhe je në finale apo s'je në finale. Se për ndryshe, nuk rri me ty, dhe dal kundra, në këtë moment vlla, edhe them o ti, o unë, derisa plasi kjo gjëja. Unë nuk jam Stenaldo, që shef. Edhe ma të tjerë s'kam nevojë mu bashku. Po e di unë për atë pjesë. Unë nuk jam Stenaldo që shef Krisin që ikën dhe thotë uj zura venin. Ndash të jesh në finale zotëri. Ndash mos të jesh, unë do luftoj që të jem aty. Dhe e kam tregu me vepra. Nuk jam nuk kam nga këta që ishalla po ik njoni. Ke tregu me qetësinë tënde. Po ashtu si e kam tregu unë, nuk ka rëndësi. Klasikën tënde që je. Po si e kam tregu tani se s'jemi tu i hy kësaj, kështu që që unë jam mërzit, jam mërzit. Që unë nuk jam gëzu, të ta siguroj. Ta them troç. Ta siguroj. Dhe unë, kur jam këtu vlla, unë jam këtu. Kur më tradhtojnë, Ta them unë? Unë e kam pikë dobët atë pjesë vlla. Ta them unë paranoja. Edhe mu pasi të fol pasi. Ta them unë paranojat dhe pasiguritë e mia. Unë mendoj erdhi.